Ndërkohë duhet kalojmë menjëherë miqtë dashur tek Belind Këlliçi, kandidati I dal nga primaret, kandidati I opozitës për Bashkinë e Tiranës në zgjedhjet e 14 majit është live. Rastin e fundit është ai që është denoncuar ditën e djeshme në media me marrëveshjen e fundit të nënshkruar në Bashkinë e Tiranës, nga kryetari I bashkisë, për ndërtimin e një kulle të re betoni, gjitur me kullën famkeqe të Tiranës. Që quhet Eyes of Tirana, ku të gjithë tash në qytetarët, banorët e Tiranës, të gjithë qytetarët e kanë marrë vesë se janë ndërkohë shokat e Tiranës. Pra çfarë ka ndodhur? Muajin e kaluar, Bashkia e Tiranës ka firmosur një marrëveshje, ku I jep një pjesë të truam këtu, që në dijenin time, dhe si mbas informacionit me para prave, dhe I drejtorit mirë e publik, për polisë posaçme e antikorrupsion, dhe spaku, për të hetuar të rastin. Kemi ende një çështje në gjykatë për shkak të kullorit, policisë kullorit. Bashkia e Tiranës shpërblen ndërtuesin që ka ndërtuar 7-4 paleje me një kullë të re. Ky kullë që ushimi është kulla e famshme për cilën është bërë lajm kombëtar dhe për cilën vetë qeveria e ka pranuar se janë dhënë 7-4 paleje. Në vend që kësaj kompanie, këti ndërtuesi, Qeveria dhe bashkia mbi të gjithë, ti heqi licencën, sepse kjo është vepër penale, çfarë ndodh? Ky ndërtues shpërblet, shpërblet me një kullë të re, ngjitur me kullën që ka ndërtuar shtatë dhe kaleje, dhe duke rrapshuar kështu të vetmen qendërinore, figurën e profesorit në fakt, që ka padur Tiranë. Kjo gozhinë e vogël të Qishinit ka qenë vetëm e qendërinore në qytet, e vetëm e qendërinore në Tiranë, e cila është mbyllur nga Bashkia e Tiranës për të hapur rrugën ndërtimit të një kullë. Në cilin kryeqytet që një kryet bashkiak ndërmer një hap të tillë? Në cilin kryeqytet të Shkodrës një kryet bashkiak mbyll të vetmen qendërinore që ka kryeqyteti për të shpërthyer një ndërtues në palishmëri? Në vend që sot ne kishim një konfiskim sepse kjo kullë është zonë krimi, është e krimi. Dhe kjo kompani që ka ndërmarrë këtë akt kriminal duhet mbantur përgjegjësi. Shpërblimi ka ardhur në vetëm pak muaj që e dhënë tashmë kufizim për të mbledhur një kullë tjetër, një shpërblim të shkëlqyer betoni, kurse kompania ngjitur me kullën e parë. Kjo palishmëri duhet parfum. Lajmi I mirë në fakt është që vetëm 3 muaj na ndan nga vira e zgjedhjes. Pra 14 muaj nga një ditë në cilën të gjithë qytetarët kanë mundësi që të votojnë për të ardhmen e kullës. Mua më vjen keq që nisim ditën e vonë sot, e nisim të japim këtë lajm. Por për fat keq prioritetet e kryetarit të bashkisë, këto janë. Në vend që ndërtoi parqe, kishte, kopshe, shkolla, çerdhe, në vend që ta ketë fokusin ke prioritetet e qytetarëve, e ka mendje ke mbushja e xhepave të tij dhe të bizneseve pranë tij, të cilat marrin paratë tona çdo ditë. Në vend që qyteti të pastrohet me atë tarifë që ka qenë më përpara, në gjysmë e tarifës që ne paguam në kurë, sot ne paguajmë dy fish. Për një shërbim që ne nuk e marrim, për një incinerator fantazma, që as nuk incineron veti, as nuk I trajton, as nuk I ndan për ju. Kjo maskarad, kjo vjedhje e taksave tona duhet të marrë. Nuk ka marrë në sot kur fizikisht të bëjmë denoncimin për këtë rast skandaloz, korruptiv. Është e faktuar që kjo kur pas meje, pas planet të mije, ka 7-4 paneje, dhe është një kufit e absurdit kjo gjithë, që ky ndërtues, ky shkelës I ligjit, ky ortak I kryetarit bashkisë, sot shpërblehet sërish nga bashkia me një kullë tjetër. Kam një pyetje të thjeshtë për kryetarin që më ndjekin. Imagjinoni se kur ju të bëni sot ndërtimin në shtëpinë tuaj, të mbroni pllakën, të zgjeroni dritaren, të rregulloni paçën apo diçka tjetër. A nuk do të mbinë nga ferrat policia bashkiake për të ardhur për t'ju gjobitur apo për t'ju proceduar penalisht? Të gjithë jemi dëshmitarë se si policia bashkake dhe policia shtetit çdo ditë penalizon qytetarët për rregullime e riparimeve të banesave të tyre private. Dhe çuditërisht në mes të Tiranës, në qendër të qytetit, një ndërtuesi që ka ngritur 7-4 paneje, kryetari I bashkisë e shpërblen duke I dhënë një kullë tjetër. Gjerasi më një herë, I drejtoj një thirrje prokurorisë posaçme antikorrupsion, spaku të nisë më një herë hetimet për këtë rast skandaloz, për këtë vjedhje që I bëhet për qytetasve ditën për diell, dhe të jeni të bindur që me 14 maj kjo palishmëri do të marrë fund.